Media kroate Index ka publikuar një artikull duke renditur arsyet se përse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian po e mbajnë presidentin serb ende në pushtet, pas skandalit me zgjedhjet që u mbajtën më 17 dhjetor 2023. Mbështetësit e presidentit serb Vučić fituan siç pritej, opozita humbi gjithashtu siç pritej, por zgjedhjet u vodhën, kështu shkruan Boris Vukotić, duke theksuar sepse dije që zgjedhjet do videshin dhe u vodhën në mënyrë brutale. Shumë prova dhe fakte u zbuluan dhe u raportuan në raportin e CERTA, një organizat jo qeveritare serbe me ndikim, e cila në vitin 2018 mori çmim nga Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, OSBE, për kontributin e saj të jashtëzakonshëm në promovimin e demokracisë dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Por çfarë kanë bërë deri tani Amerika dhe Bashkimi Evropian? Media kroate shkruan se në vitet e fundit zyrtarët e Bashkimit Evropian e kanë minuar plotësisht kredibilitetin e tyre, duke zgjedhur gjithmonë stabilitetin e rajonit në vend që të mbështesin parimet dhe vlerat demokratike në Serbi, dhe duke përfituar nga kjo vazhdon sundimi autoritarve, jo demokratikve, të pakontrolluarve dhe të pakufizuarve. Vazhdon sundimi i presidentit serb Aleksandar Vučić. Politikbërësit e Brukselit dhe Washingtonit i kanë besuar pretendimet ndimeve të shëmtuara të Vučićit se ai është i përkushtuar ndaj vlerave europiane. Ata kanë neglizhuar dëmshmëritë brutale dhe të dukshme të politikave të tij, jo vetëm të brendshme, por edhe të jashtme, dhe se kanë përdorur karrota dhe vetëm karrota pa treguar asnjëherë shkopinj, kështu shkruan media kroate Index. Zyrtarët europian besuan dhe duket se shumë prej tyre ende besojnë se Vučić, pavarësisht nga rezumeja e tij dhe politika që ai drejton, në fund mund të jetë një lojtar kritik dhe kyç që do i mundësonte Brukselit t'i afrojë synimeve të tij geostrategjike në Ballkan. Para së gjithash bëhet fjalë për një lloj stabiliteti në një rajon të paqëndrueshëm, të varfër dhe jo shumë të rrejqës, i cili në histori ka prodhuar gjithmonë telashe. Theksohet ndër të tjera në artikull, ku gjithashtu potencohet. Mëtej bëhet fjalë për bindjen e Ballkanit, kur bëhet fjalë për zbatimin e agjendës së mbrojtjes së BE-s, për tranzitin e emigrantëve të paligjshëm, fluksit të cilëve e ndërlikon shumë situatën tashmë komplekse ekonomike dhe politike në Europë, pas agresionit të Rus kundër Ukrainës, dhe së fundi, por as pak për nga rëndësia, vendosja e marrëdhënieve të qëndrueshme ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, i cili do të vendosë themelet për njëjën eventuale të pavarësisë Kosovës, dhe që është padyshim prioriteti kryesor i BE-s dhe SBA-s në Ballkan.